Ndonëse Bashkimi Evropian kishte paralajmëruar për një takim tripalësh mes kryeministrit Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić më 26 qershor në Bruksel, një gjë e tillë nuk ndodhi. Shefi diplomacisë së Bashkimit Evropian Josep Borrell deklaroi se takimi nuk u zhvillua për shkak të tri kushteve të vendosura nga kryeministri Kosovës. Kurti për takimin me Vučićin vendosi si parakusht formalizimin e marrëveshjeve bazike që duhet të nënshkruhen nga shefat për katës të qeverive, tërheqjen e letrës Ana Brnabić, dorëzimin e Milana Radojčićit dhe grupit të tij paramilitar terrorist te organet gjyqësore të Kosovës. Lidhur me këtë dështim të takimit ka folur dhe avokati i njohur Spartak Njela. Ai ka thënë se Kurti bëri mirë që vendosi kushtet e tij, por dhe i ka quajtur turp kushtet e Vučićit. Avokati gjithashtu ka akuzuar serbët se jetojnë akoma me gënjeshtrën shekullore që Kosova është zemra e kombit të tyre. Pyetja është kjo, mirë tri kushtet e Albin Kurtit, po ai pat kushtet e Vučićit, një turp historik, po ku kanë pas ndonjëherë turp serbët për atë një mizori shekullore që kanë bërë kundër shqiptarëve? Asnjëherë, Kosova e pavarur i ka bërë të mallkojnë jetët e tyre. Kjo sepse ata e dinë që nuk janë as komb dhe as shtet një etnik. Serbët në thelb janë ignorant me psikik të erët që besojnë ende në gënjeshtrën shekullore se Kosova është zemra e kombit të tyre. Sipas avokatit, Serbia edhe pse po armatoset nga Kina dhe Rusia, po shkon drejt shkatërimit përfundimtar. Prandaj gënjejnë dhe lobojnë me histeri nacionaliste popullin e tyre. Ju hipën me vrull histeria kolektive, të cilën ata e quajnë patriotizëm, dhe prandaj krijojnë ngjarje si Banjska, kurse shqiptarët tallen me ta. Kosova ka mbrojtje solide amerikane, kurse serbët me spionët e tyre flasin për prallë hajdutësh. Kjo është situata, ka theksuar Njela teksa dhe ka vlerësuar se Shqiptaria është në progresin e saj më të madh historik. Ndihmës sekretari amerikan i shtetit James O'Brien ka deklaruar se Serbia ka premtuar që kryekrimineli Radojčić do përballet me ligjin lidhur me sulmin terrorist në Banjskë të Zveçanit më 24 shtator të vitit kaluar. Këto komente O'Brien i ka bërë gjatë një paneli diskutimi në marginat e forumit të Dubrovnikut. Kundër të tjerë pjesë ishte edhe ministri e punëve të jashtme e Kosovës Doniga Gërvala dhe i dërguari special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian në mënyrë të vazhdueshme kanë thënë se krimet e kryera në shtator duhet të ndëshkohen. Ne presim dhe besoj se na është premtuar se Radojčić do kaloj në për një proces të plot ligjor në Serbi, ka deklaruar O'Brien. Top diplomati amerikan shtoi gjithashtu se është gjë e mirë që kryekrimineli Radojčić duket se nuk është aktiv më në veri të Kosovës, siç ka qenë dhe më herët, dhe shtoi se nga kjo gjë ka përfitime pozitive. Përsa i përket Kosovës, por dhe Bosnjë e Cergovinës, si dy vende ku kote fundit ka patur rritje tensioneve, a i potensoj se në të dy shtetet përkatëse duhet të përjashtohet çfarëdo mundësie e përdorimit të dhunës për zgjidhjen e problemeve. Kujtojmë se përgjegjësinë për sulmin terrorist ku mbeti i vrarë e shteti Kosovës Afrim Bunjaku e ka marrë përsipër Milan Radojčić, njëri i besuar i presidentit serb Aleksandar Vučić. Vendet perëndimore, posaçërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, e kanë dënuar me terma të ashpër sulmin, si dhe kanë kërkuar që organizatorët të mbajnë përgjegjës. Radojčić për këtë rast ishte arrestuar nga autoritetet serbe, por t'u lirë i lirë më vonë vetëm një ditë më pas. Nga ana tjetër, Kosova vazhdimisht ka kërkuar ekstradimin e tij dhe të tjerëve, por Serbia ka refuzuar që ta bëjë një gjë të tillë. Në fakt, shteti serb nuk është distancuar fare nga sulmi terrorist i 24 shtatorit në Banjskë të Zveçanit. Përkundrazi, ka shpallur ditëzije kombëtare për terroristët e vrarë atje. Petar Petković, drejtorit e ashtu quajturës zyrë për Kosovën në qeverinë e Serbisë, nëpërmjet një postimi në platformën X ka reaguar pas paralajmërimit të ministrit të punëve të brendshme të Kosovës, Xhelal Zveçla, i cili ka thënë se nëse presidenti serb Aleksandar Vučić tenton të futet pa leje në Kosovë, ai do të arrestohet.
Vlen të thuhet se në pjesën veriore të Kosovës janë shfaqur postera luftënzitës me mesazhin e drejtuar Vučićit, komandant suprem, jemi duke të pritur. E lidhur me këto, Zveça ka paralajmëruar se nëse Vučić i dëgjon thirrjet e serbëve dhe niset pa kërkesë zyrtare për vizitën në Kosovë, ai do arrestohet. Zveçla ka frikë edhe nga posterat me imazhin e Vučićit, që dikush i ka ngjitur atje në veri, dhe Zveçla kërcënon se do arrestoj presidentin. E vetmja gjë që ai mund të bëj është të mburet në rrjetet sociale, ka shkruar korrieri i propagandës serbe. Në disa lokacione në katër komunat në pjesën veriore të Kosovës, të banuara me shumicë serbe, janë shpërndar postera me fotografinë e presidentit serb. Kjo nuk është hera e parë që mesazhe të tilla shfaqen në këtë zonë, në kohën kur tensionet midis Kosovës dhe Serbisë janë ngritur në nivele shpërthyese. Profesori në Universitetin John Hopkins në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Daniel Serwer, ka thënë se emisari special i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, ka dështuar dhe me që sipas tij, Serbia nuk po e zbaton marrëveshjen bazë të Brukselit dhe aneksin e Ohrit. Miroslav Lajçak e njeh Ballkanin si çdo diplomat që ka shërbyer këtu. Më mirë se 99% do thosha, por ai nuk ka patur sukses. Janë dy marrëveshje që Serbia i ka mohuar dhe ky një dështim, ka deklaruar Serwer sipas të cilit në kuadër të riformatimit të dialogut duhet të shkohet më shumë drejt parafrimeve në çështje praktike në teren sesa drejt normalizimit politik. Bashkimi Evropian nuk po mund të bëjë asgjë për ta detyruar Serbinë të pranojë marrëveshjen. Mendoj se është fare e qartë se kemi nevojë për rikonceptim në dialog, theksoi profesori amerikan. Ndërkaj, duke folur për sulmin terrorist të vitit kaluar në Banskë të Zveçanit, Serwer potencoi se përgjegjësi i këtij sulmi, kriminali Milan Radojčić, duhet të dorëzohet organeve të drejtësisë në Kosovë. Kjo është e pafalshme. Radojčić duhet të dorëzohet në Kosovë për gjykim, theksoi profesori amerikan. Kujtojmë se përgjegjësinë për sulmin terrorist ku mbeti i vrarë shteti i Kosovës Afrim Bunjaku e ka marrë Milan Radojčić, njëri i besuar i presidentit serb Aleksandar Vučić. Vendet perëndimore, posaçërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, e kanë dënuar në termat më të ashpër sulmin, si dhe kanë kërkuar që organizatorët të mbahen përgjegjës. Radojčić për këtë rast ishte arrestuar nga autoritetet serbe, për t'u lënë ilir vetëm një ditë më pas. Nga ana tjetër, Kosova vazhdimisht ka kërkuar ekstradimin e tij dhe të tjerëve, por Serbia ka refuzuar që ta bëjë një gjë të tillë. Në fakt, shteti serb nuk është distancuar fare nga sulmi 24 shtatorit. Përkundrazi, ka shpallur ditëzije kombëtare për terroristët e vrarë në Banskë të Zveçanit.